Paumur kohë, vazhdoj me përgatitjen e kësaj recetet shpejt për një drekt leht dhe plotëshie. Fillimisht merr një tepsi dhe mbrenda do të shtojmë 1 kg patate. Unë po përdor patate të reja, këto s'kan nevojë që t'u largohet lëvorja, patate të vogla, të cilat vetëm i kam larë mirë, mund të përdorni çfarëdo lloj patate që keni dëshirë dhe vazhdojmë shtojmë në tepsi. Në patatet do të shtojmë pak vaj ulliri, dikon 2 lugë gjelle, jo më shumë. Shtojmë irza të ndryshme që ta bëjmë sa më të këndshme këtë recetë. Do të vazhdojmë që të parën shtojmë brenda huder në pluhur. Ta shtojmë pak curry. Pak borzilok të thotë. Unë shtoni edhe majtanos të thotë, nëse nuk keni borzilok. Dhe pak rozmarin të thotë, rozmarina ja jep atë shien unike patateve të skuqura. Shtojmë edhe pak piper të kuq. Dhe pak kryp. Tani, sigurohemi që do t'i përzien mirë, dhe disa gjitha pjesët e patateve bëhen me irzat që i kemi shtuar brenda. Patatet i kemi gati, vazhdojmë që t'i bëjmë gati tani kofshat e pules. Për sa persona që do t'a gatuani këtë recit, aq kofsha pule do të përdorni, unë në total këtu po bëj gati 7 copë kofsha pule. Fillimisht të kofshat e pules me ndihmën e një thikje të sprejt, do të bëjmë kështu nga 2 vija, që pasi që të pjekjen, kofshat e pules të duken më bukur. Tani kofshat e pules vazhdojmë që t'i rendisim si për patateve. Dhe pasi bëjmë edhe renditjen e kofshave të pules, tani e pregatisim salcën, cilën do t'a hedhim si për kësaj recite. Në një enë më të madhe, vazhdojmë shtojmë 2 lukë gjele salcë kusi, ajk, shmant, ose pavlak. Në vendet të ndryshme, thiret me emrat të ndryshme. Shtojmë 1 lukë gjele me post domate. Gjithashtu, në këtë salcë, do të përdorim edhe pak salcë pesto. Por nëse nuk keni, lirisht mund që t'alini anësh, por më besoni se kjo ja jep një shije unike. Përsëri shtojmë këtu pak vaj ulliri, dikon 2 lukë gjelle. Pak kryp. Dhe pak huder pluhur. Vazhdojmë që të gjitha këto produkte që i kemi shtuar këtu mbrenda, t'i përzijem dhe risa të bëhen bashk dhe të formuat një post e mirë. Pas e përzijem mirë, tani vazhdojmë që të ashtojmë sipër të drika ose dorga që po e bëjmë gati. Në tepsin, ku i kemi shtuar kofshat e pules, vazhdojmë që të parat t'i lyem ato me salcën që e bëjmë gati. Dhe pasi i kemi bërë gati gjitha, tani janë të gatshme për të vazhduar dhe për t'i pjekur në furt të parangrohur në 250 gradë për 35 deri në 40 minuta, derisa të sigurohemi që kofshat e pules janë pjekur mirë. Dhe në këto momente, drika është gati. Ju garantoj se po që e provuat këtë recit, do bëhet e preferuara në shtëpinë juaj dhe po se sa leht dhe shpejt që gatuhet. Si gjithmonë, edhe në këtë video, do ta bëj demonstrimin recitës nga ofër.